Çeklisti shqiptar Ylber Sefa është gati për një garë të rëndësishme këtë të mërkurë, që mund të kualifikojë direkte në lojrat olimpike. Sportisti ndonë se prej vite që jeton në Belgjikë, nuk e ka menduar ndonjëherë të ndrojë ngjyrat kuqezi për një fanell tjetër. Në intervistë për Vision Plus, Sefa thotë se ndonë se konkurenca është e madhe, forma e tij premton shumë. Kam vazhduar stërvitjen rregullisht, diku me 700-800 km për javë. Forma fizike, mbas një trajnimi të veçantë që kam ushtruar javë të fundit, ndihem akoma më në formë se sa viti kaluar, dhe shpresoj që të arrij të fitoj disa pikë nga Unioni Ndërkombëtar për të kualifikuar për botëror dhe për lojrat olimpike. Kjo garë ka 500 pikë dhe në rast të një triumfi, Sefa kualifikohet direkte në lojrat olimpike të Tokyo 2021. Sa po ka nisur sezoni i garave këtu në Belgjikë dhe sigurisht nga kalendari i garave që kemi shumë ture në Belgjikë, në Francë, por jo vetëm ture, por dhe shumë gara klasike. Kemi kampionatin ballkanik, kampionatin botror, kampionatin evropian dhe lojrat evropiane dhe mbi gjitha lojrat olimpike. Në fund, kampioni shqiptar ka dhe një mesazh për të mbështetur dhe më shumë sportin e çiklizmit në vend. Do doja që federata të organizonte akoma më shumë gara me ekipin kombëtar jashtë Shqipërisë edhe brenda Shqipërisë, ndërsa për sa i përket qeverisë shqiptare do doja që të kthente pak syt nga sporti. Ylber Sefa është bërë pjesë e çiklizmit profesionist që në vitin 2018, duke u shpallur kampion jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan.